Një trup i pajetë është konstatuar ditën e sotme në ujërat e ishullit të Sazanit. Sipas rojës bregdetare të Marinës në Vlorë, trupi i pajetë është konstatuar në pjesën veriore të ishullit rreth 5 deri 6 metër larg nga bregu i detit. Dyshohet se trupi i pajetë i përket njërit prej dy skafistëve të zhdukur të gomones me drogë, e cila u gjetë më 11 mars së 2017 me 1.2 ton hashash në bord. Më 24 mars u gjet trupi i mbytur i skafistit të parë 60 vjeçarit Luman Laze. Gomonia, e cila u gjet e braktisur më 11 mars në ishullin e Sazanit, dyshohet se mbante 1.2 ton kanabis. Mjeti lundrues u nxor një ditë më pas me ndihmën e forcës detare.